Lideri i opozitës Basha reagoi më njëherë pas kallëzimit për shpive që kryeminist ka bërë për deputetin e PD-s, Albana Vokshin, në Facebook Basha shkruan se kërcënimi i kokoshit 200 milionësh në Albana Vokshit, pas një serie denoncimesh kurajoze me fakte me prova për korrupsionin në shëndetësi, për zhvatin që ai po bën parave të shqiptarëve me miliarda çdo muaj, tregon dy gjëra: se kryeajduti Edi Rama përmes mashës së tij Lirbeqja i kanë vjedhur ato miliona euro dhe po vjedhin dhe sot të tjera dhe sa i ka një shërbim të ti drejtsin, gjyqtarë dhe ti mercenarë në gjykatën e lartë, me të cilën kërcënon opozitën dhe fjalën e lirë. Kreu Demokratëve vion akuzën ndaj qeverisë duke theksuar se e siguroi Ramën dhe Skotën e prokurorëve dhe gjyqtarëve të korruptuar që i bëjnë temenara dhe qoka, duke shkelur ligjin se jo vetëm opozita, por do dhe çdo përfaqësues i saj do të denoncojnë korrupsionin e Edi Ramës, por se ai dhe banda që rrethon në qeveri e gjyqësor do të ketë fundin e hidhur që u rezervon populli hajtudhve të babzitur si këta. Ky regjim mafioz duhet shkallmuar nga themelët, përfundon Basha reagimin e tij.